Аз лично не помня. Ну. Marte, gjitha veprimet demokratike, pra du t'ju prysh. Pesti republike. Asni! Problema. Ate, me mbi të gjitha, përse një student, duhet me ndonë. A i keni bu logarit? Ndonë, dhe universitetet është përjeshtë. Ne nuk e provojmë. Me takse progresive nuk është rasti. Don't you mbyll gojën betej, se kjo është betejë e ardhmes. Dhe betej nuk mund. Kam votuar që 20 e sa vjet majtas. Mirë, po më heq për punë. Ma gjen një vend pune që të kam paguar taksa që 20 vjet. Dokumentet që më kanë dhënë mua, kanë thonë filani është me arsim të lartë, lirohet nga detyra si mësues. Edhe futet me të mesme. 8 vjet asnjë nuk e kam punë. Me 5000 lekë maj familje dhe minim ekonomike. Nuk ka as vend pune. Jam vetë pesi. Me një përkraje marr 32000 lekë të vjetra. Që 85000 lekë vjen fatura drejtave. Mbyllja e universitetit është për ne shkrim. Ne nuk e përballojmë dot. Ma bërnut nuk ka ku me shku mama atje. Po duhet më që un kam ke popull, u mbytëm me borxhe. Furnizohet kësht Shqipëria me tokat e Kuksit që janë përmbyt dekret. Edhe sot vjen në prat energjin mas parë Kuksit. Turp të kese. Unë i vona 48 vjet ku mpa lëndë qeverisht, po mos i ki. Nuk bëm jam marr shqitin popullit orti. Tash një vati pensi ku ha për shembull. Ai ka thonë nuk do të ketë më parë që të paguhen nëpër spitale. Kështu ka premtuar. Dy fish janë tu paguën nëpër doktoratat. Problemi është që në vend që të reflektojnë e të rriqin nga rruga e gabuar, po e çojnë zullumin edhe më thellë. Do të arrisin çmimin e energjisë kur s'kan hap asnjë vend pune. Taksat po i rrisin prapë për 2015. 460 milion dollar më shumë planifikojnë me i marr shqiptarëve. Investimi që ka shumë Njerëzit e ndimës ekonomike nuk dalin dot se i heqin të shërbimet e familjes. Mirë se u gjetë. Edhe pa e pas koston e naftës për shirë, kjo prapë se prapë të shtërit... Nuk është një vërdi. Koston, normal. Ashtu se s'kam... Gjithë femet janë të hezhin nga kjo punë. Ku të shqitet mali? Se s'kam, pa punë jam. Kam djalin, kam arru shkollën e mesme, edhe nuk e kam qurë në shkollë të lartë, se s'kam... Jam vetë i shtati. Nafta sa ma poshtë ullet. Se këtë kjo to këse shefti, a dyre se s'kem një lek. Qo se një dilim bën lush një 13.000 lek, ta 17.000, 19.000, sa si s'punohet fare. Që dhe lërën velia, bën darsëm 400 milion lek. Ku i mori për i vit? Ka i mori, mi dha nana, po nana na, s'kemi nana, që s'punohet për nana tona. Të dalim protest dhe t'i thona ndal, se do t'jetë shumë vonë.